Party's over and you don't look so good. Baby, sina një lately, shkundi muj së pom, edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të munu më koni njeti. Foj është jam, jam a jo bashi kejti. Lejti, shoqet që të thujnë si avletis. Shpejtit harojnë si të bojnë frer për veti. Mas leti, ishkon mi dhonë fun ma. Para se me pas diqka ma shumë na. A po të kujtona, të kom shka këtu dhilje tënë këtë kona. S'kom shka shpjegona, veç po sigurona që je mire dhe me një herë po largona. Rrugve me shi, komër shumë ftoftë dhe s'ka dashni. Jera më refërt, jetë shpejt s'tu hi. Unë e pres me kulli. Apo njeshe dhe ti vetën, sigur unë e i tretën. Tu e një fajtur vetën, që s'muna me ta ofru. Unë e ty jetën e ondrave, shtigjeve tarta. Brigjeve t'kaltra, jo distancave t'larkta. Lot dhimbje, lot faqe t'uat lakta. Serish, pove më plagat. Zemër e thyme, kur s'ko mu këthyme t'pru të ndime. Veç me zgju kujtime, edhe pse s'ka mu këthyme këshyrë mas shpine. E pranoj t'kum lëndu, a më tash s'potentoj falje me t'kërku. E vet mja rrug dalje në funu kuptu, humbjen me marrë dhe me ta mu largu. Veri kur t'u ma falj, une në për rrug t'u më smujk me unall. Smuj me t'u fru da shmi, pos fjall për shëndarjen t'u ars. Pa ta qare pa dal, krenaria s'po mlem për me kajt në refren. Na mos e cëllën fjall që po e thoma kam dhem. Kishe kuptu, tishe konjn kur te, mos u më në me grushtu kër e dins në rrësen. Mas kik soj dhimje, që e pa për një këtë lidhje. Mora zemër e pshkru për dit lindje, me t'i pru për fujtime. Baby, baby, na shtat këntën bënaj tjetri. E kohën e humbën lejat vjetrit. Ashtu kështu, unë jam i njëti. Ashtu kështu, unë jam i njëti. Ashtu kështu, unë jam i njëti. Where the love at? Where the love at? Where the love at?